أستغفر الله. Të ju vlezër, se një djalosh nga Arabia Saudite, pasi që e ka përfundu shkollën e mesme, vendosi që studimet e ti t'i bën në Perëndim edhe atë në Francë. I bëri të gjitha dokumentat e mundura që të pranohet në një fakultet për fakulteteve në Francë, dhe thot kështu shkova. Kaluan disa muaj, thot nuk e di gjënja më ezani. Pas e filloha të kem një shoqëri, jo e cila më thret për namaz edhe për njohin e Allahu subhane. Dhe kështu thot në dalin nga darë, thot fillova që talama namazin dhe asë një erë të mos i bëjsesh dhe Zoti Gjellewala. Fillova të jem njëri i alkoholit edhe i moralitetit, dhe deri sa pas një kohë thot edhe e pranova të krishterizmin. Pasi që e përfundova thot fakultetin dhe erdi dita që përsëri të kthehem në Arabin Saudite dhe atë në Mekke, në Qabën e Bekuar, thot nga momenti i parë që më pa nana e vërejti, thot se unë kam ndryshu dhe nuk jem ai i cili kam qenë dikur në të kalumen. Kishte ndryshuaj nuri i imanit edhe islamit. Nana thot çdo natë qoheshte natën edhe luteshte, ja Allah udhëzo ma djalin, ja Rabbi më shiroj djalin. Thot unë vazhdoja në të njëjtën gjendje që isha prej ditëve kur u ktheva nga Franca. Në një natë prej netëve, thot, në namazin e jacis, nana më tha, kam mundësi orbit që të më dërgojsh deri në Qabe, kam dëshirë që ta fal namazin e jacis në Qabe. Thot, dikur thot pranova edhe e mora dhe dërgova nënën në Qabe. Ajo thot hiri që të falet kurse unë betë, thot, në maqin, isha duke digju muzikë franqezi. Deri sa isha në atë gjendje, kur në një moment, thiri e zani jacis. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Thot u përmalova për atë ezan që moti kohë nuk e kisha digju. Thot shpejt e shpejt thot dola shkova të marra abdes, edhe hira thot në xhami. Duke u fale ju vëllezër në namaz, imami e këndoi ajetin të cilin e recitova para jush. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. O ju robërit e mi të cilët i keni bërë shumë mëkate, Allahu mos e humni shpresën e rahmetin e Allahut. Thot fillova të qaj derisa prej lotëve dhe prej të qajturit i pengova njerëzit që ishin në të majtë dhe në të djathtë. Pasi që përfundova namazi, dikush për atyre që ishin afër than, orbir, çka ke me gjithë këto lotje, tregova ngjarje. Thot ai më përqafoi dhe më tha, kështu o biri, mos e humb shpresën në rahmetin e Allahut. Thot pasi që dola prej xhamis, nana më pritte për jashtë, edhe më pa dhe filloi të qan dhe tha, e di një orbir, se wallahi Allahu nuk e humb lutjen e nanës. E di se një ditë Allahu xhellahu ala të të kthem përsëri në rrugën e Zotit. O ju robër të Allahu dhe o ju baballa dhe o ju nëna, pasuria më e madhe në këtë jetë është kur djali i të thot ja Allah. Pasuria më e madhe për ty në këtë jetë është kur djali të ashoj se si i bësejsh dhe Allahu të azze o gjelë. Qka kimi fitu për këse dunja, jo ju vlezën nëse i kimi hum fëmit. Qfar autoriteti dhe pushteti kimi ne o ju vlezën në momenti që i kimi hum fëmit. Dhe si do tjetë halu i në atë ditë kër do të mbetemi në vare tonë nëse i kimi hum fëmit. O ju robër të Allahut, mos e humim shpresën në rahmetin e Allahut. Allahu xhellahu ala është i madhi, ai është falësi subhanahu wa taala. Për emrave të tij Ar-Rahman, sa i falë dhe mëshiron. Ar-Rahim, që mëshira ti ka kaplu krijesat. El-Ghafur subhanahu wa taala, i lartësuar qoftë Allahu. I lumi ai i lumi i cili e njeh Allahun. I lumi ai i lumi vallahi i cili kthehet atij subhanahu wa taala.